Një gënjështar, njëri pa principe ma shtruese oportunist. Me këto fjallë profilizoi vëlaun e saj, prezidentin Amerikan Donald Trump. Ish gjyqtarja federale Marian Trump Berit të po fliste me mbese në cila po e inqizon të fshehurazi qdo fjallë të saj. Ajo tashme ka bërë publike dhe një pjesë tjetër të muabetit me halën e saj, ku ajo akuzon edhe të bie në Trump, pasi ajo postoi një foto në Instagram me djalin e saj në kohën kur administrata Trump thuej se pëndan të fëmijet migrant nga familjet e tyre në vitin 2018. Puts this. Kur kjo dresh Ivan ka vendosë këtë fotografi në Instagram, kur gjojëmi madh i ditës ishte për fëmijet që rëmbeshë nga familjet e tyre, unë nuk mund të mosë fajsoja. Ma djësi pas motrës e madhe të Trump, Ivanka është një kopje e babaj të saj. Yeah, ajo është një mini Donald, ajo ka qenë gjithmonë e preferuara e ti. Fjallë të rënda pati edhe për djalin e dy të Trump, Erikun. Dërkohë, Erik është bërë publikisht një budala. Marian Trump beri në këto inqizime dhe gjohë duke thënë se Trump i kur nuk ka bërë ndonjë gjë prej se cilës nuk kanë zirë përfitime, teksa e ka akuzuar edhe për e ti. Këto inqizime u bën publike nga Mary Trump, besa të parit Amerikan dhe u realizuan me zviteve 2018-2019.